është një nga hapat e rëndësishëm që bën shteti për demokratizimin e sistemit të buxheteve dhe krijimin e një hapësire tjetër lirie ndaj të dënuar. Ky takim s'ka lidhje me takimin e zakonshëm për të afërmit. Parashikon vetëm një orë dhe është vetëm për peshortët. Mami, ku të të jetë babi? Ka i se mërështë? Shishë dhe të vëzjarin, femër e likë. Je për këti? Ja. Shkore bje? Dë! Aja, nuk bje. Me këtë të fëtot, vetëm alkohol dhe cilë vete.